Fjalë Inkurajuese. Dëgjoni Darlene Sala për disa minuta në Fjalë Inkurajuese, teksa reflektojmë për kujdesin e Zotit për ne. Në librin e tij të përballosh me vetminë, Oswald Sanders na tregon për Hannah Higgins. Aty flitet për një grua 82 vjeçare. Ka një dhimbje të vazhdueshme për 69 vjet. Hannah vonte një sëmundje kockash që avanconte vazhdimisht. E si pasoj e kësaj, humbi krahat dhe më pas këmbët. Për 23 vite, Hannah jetoi në një dhomë. Nuk lejoj që izolimi i saj apo fakti që nuk ishte duar ta kufizonte. Në pjesën e mbetur të kraut, kishte një pajisje të fiksuar. Kështu mund të shkruante me një stilolaps. E përdorte gjithë trupin për të formuar fjalët. Hannah u shkruante me qindra letra njerëzve në mbar botën. Muret e dhomës së saj ishin mbuluar me fotografitë e njerëzve me cilët kishte komunikuar. Në shumë raste, ajo i kishte drejtuar ata tek Perëndia. Hannah tha: "Kam kaq shumë gjëra për të cilat do të jem falënderuese. Vazhdon kaq shumë herë, e shumë shpesh jam përpjekur t'i numëroj, por është e pamundur. Edhe pse nuk gëzoj shëndet të mirë, edhe nuk kam fuqi në gjymtyrët e mi, Jezusi është më i çmuar se kur për mua. Unë të them me të vërtetë se asnjëherë nuk jam ndier vetëm. Si ka mundësi që të mos ndihet vetëm?" Ajo ka zbuluar një sekret. Perëndia ishte me të në çdo moment. Pjesa më e madhe jona e njohin këtë gjë në teori, por Hannah e dinte se ky ishte realitet. Ajo e dinte se Perëndia e kishte me gjithmend kur tha: "Tregohuni të fortë dhe trima, sepse Zoti Perëndia yt nuk do të lërë e nuk ka për të brektisur." Vetmia dhe pikëllimi, padyshim që vijnë tek gjithë ne. Dikush ka thënë: "Pikëllimi patjetër që jep ngjyra jetës." Mani mend se jeni ju që zgjidhni ngjyrat, ti nuk mund të mbash larg kohët e vështira, por kur vijnë, jeti ai që bën një zgjedhje. Ti mund të arratisësh nga jeta, ose mund të shikosh të vërtetat në sy dhe të përballesh me to. Perëndia do të jap guxim. Çfarë zgjedhje do të bësh sot? Dëgjuat Fjalë Inkurajuese të Darlene Sala. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net.